E qysh të vëlla me none? Qysh je çika jeme? Mirë, mirë. Shpo të re burë. Ty be mirë, po hine, po dele. Boll budallë. Se kojshë, dhe shë të ranuha të kojtë. Po ku mos me kojtë, unë jam çutë burrë 50 vjetë shirri letrave. Se ty be boll budallë, një familje budallisht. Po mësuaj çika jeme, që kojtë. Qysh me mësue, po kur së mësuaj vetë burri 50 vjetë, unë nuk muna me mësue. Më shkoj jeta të mësue. Lino, po është një Allah, kur halal mos ju koftë, më keni marrë qofë shirri letrave. Më ka marrë që atë më ka nguju e të nditë të fshi. Bile bile ka 2-3 herë për më shoj fshi salonit, se s'po di qa me bo. Në qofë më keni marrë, me atë farë gjygymi, plus asoj 5.000, edhe pasha Zoti none, ata fëmija po foli gjermanisht, po ty besa s'pi marr vesh. Herë po më thojnë muti, muti, herë ashlo, ashlo, veç po ja bëj gut, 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 ty besa nuk jem të marr vesh. Ka herë po vjen një grua te dera, po më thot diçka s'pe marr vesh, fëmija po ngoj masoj.